intervista në studio dhe nëpërmjet Skype-it. Përshëndetje, jemi në Report Televizion në këtë transmetim të drejt për drejt nga ora 11 deri në orën 14 me zhvillimet kryesore në vend. Së pari ju njohim me titujt kryesor. Dy ditë pas tragjedisë së Klosit, Prokuroria e Burrelit dërgon për ekspertin telefonat e dy 17-vjeçarëve, Kenado Shira dhe Renato Hasula. Nga verifikimet paraprake rezulton se mesazhet e shantazhit janë fshirë ndërsa kërkohet rikuperimi i tyre. Prokuroria e posaçme i kërkon GKKO konfiskimin e pasurive të Redian Rajës të sekuestruar në vitin 2021. Mes tyre është dhe një makinë që e përdorte modelja Kevina Kthjella. Raja akuzohet për atentatin nga ish prokurorit Arjan Doja. Partia e Ri sulmon drejtësinë pas refuzimit të prokurorisë të Tiranës për nisjen një procedimi penal të Ilirmetës ndaj autoritetit të dosjeve. Drejtuesit e kësaj partie thonë se vendimi është ulë dhe se drejtësia është kapur nga Edi Rama. IKMT dhe policia gjobisin dy subjekte që merrin inerte paleje në shtratin e Lumit Mat, ndërsa gryre e vazhdueshme ka ndryshuar rrjedhën e lumit duke përmbytur qindra hektar toka bujqësore dhe dëmtuar urën e zogut. 23 fëmijë kanë humbur jetën gjatë protestave të dhunshme në Iran pas vrasjes së Mahsa Aminit. Sipas Amnesty International, në një muaj protesta u shënuan 201 viktima, shumica u qelluan nga forcat e policisë, ndërsa dhjetra u rrahën për vdekje. Ballkani i ka shkuar shumë afër një tjetër fitore sensacionale në Conference League, por turqit e Sivasspor i prishën festën duke e përmbysur në 1-2. Humbja në Prishtinë çon skuadrën e vetme shqiptare në Evropë në vendin e fundit në grup.